Aktiviteti i hoteleve, bareve apo restoranteve gjatë sezonit turistik do të ushtrohet sipas protokolleve anti-Covid të hartuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit. Ministra Ogerta Manastirliu tha se nuk do të ketë asnjë tolerancë nga inspektoratet në rast të konstatimit të shkeljeve. Në këto protokolle janë përcaktuar të gjitha ato masa të cilat do të vijojnë të mbeten për sa i përket të gjithë subjekteve akomoduese, biznesit, aktiviteteve, bareve, restorante dhe ku përcaktohet sërisht distanca si një ndër elementët të rëndësishëm pra përsa i përket këtyre protokolleve, higjien, masat higjienosanitare të cilat do të vijojnë, inspektorati shtetëror shëndetësor dhe inspektoratet e tjera pra cilat janë pjesë të task force-s për monitorimin dhe kontrollin e të gjithë protokolleve shëndetësore do të jenë pra të angazhuar për të bërë monitorimet, verifikimet dhe inspektimet për pas një tolerancë. Ndërkaq, në funksion të mbarvajtjes së sezonit turistik, Manastirliu tha se 29 qendrat shëndetësore verore do të hapen në datën 15 qershor. Prej datës 15 të këtij muaji do të hapim 29 qendra shëndetësore verore përgjatë gjithë dijes bregdetare, por edhe në zyrat malore ku ka pra një veçori dhe karakteristikë sepse aksesi për turistët pushuesit rritet dhe sigurisht duhet rritur dhe aksesi për shërbimin shëndetësor. Protokollet anti-Covid ishin aktive edhe sezonin turistik të vitit të kaluar, ndërkohë që nuk ishin të pakta rastet kur ato nuk zbatoheshin nga ana e subjekteve. Kryesisht shkeljet lidheshin me distancën midis çadrave apo tavolinave në bare e restorante. Ndërkaq vitin që kaloi, u miratua edhe një akt normativ ku nëpërmjet ndryshimeve u parashikuan penalitetet për subjekte që ushtrojnë veprimtari turistike në stacionet e plazhit e që i thyen rregullat duke ndikuar direkt në përhapjen e infeksionit SARS-CoV-2. Sipas aktit normativ, në rast shkelje parashikohet dënimi me gjop 700.000 lekë dhe në rast përsëritjeje parashikohet edhe mbyllja e veprimtarisë.